Okej, jemi ke halli Axhes. Kjo video do mbaroj nesër mëngjes në orën 4. Get ready with us, me ja fut gjumë, po, në rregull. Që bën ai aparat? Është aparati i dhëmbëve. Ah. Po e hoqa kur hëngrëm dhe e lash poshtë. Tani jam pa të. Mora me thashë theme me ty edhe iku aparati. Më thanë atë mirë. E, tam nesër më 5 kile i kam Me qa? me lunch. Oh my God, you know what I've done today, actually? A shikon që kam bë ke vetulla? Kam heq krejt qimet, desha me pa edhe sa lazer ka ngel. Edhe shiko, desha Ka heq, by the way, ë? Je, vetëm një seancë kam bë, edhe desha me pa, edhe sa seanca do të duhen. Një, dy a tre po. Oh my God, nuk kam nerva. Dy, tre. Can you bear two, three more? Unë s'jam të bear James, jo. I think Baru. Ik se s'e keni për këtë sfar. Sa është ora? Një, Sa i goes Okej. no blow. Sa është ora? Do të në sa e ka orën kjo? Normal. Saati. 12 ora një gjys. Mirë ne, po ju qa dreshin do të shihni? Ora një gjys. Shko fli gjumë. Të qa veshët. Tani të çohet mami të na rafi. Më që në të vi mami. Drejt që i ungërt. Qa bëni ju këtu? Okej, të she. Na bëni në muhabet. Imagjino me u fut, imagjino actually me u fut live tani. Knaqë. Janë gjithë ata budallej. Po në zonejtëm lyme. Exact. Do të dalim se ardhota. Kështu po. Jo, për zotin, edhe pak e hoqe, jam të shku pak më mrapa. Mos shohin pastër këta. Quhen haters tani. Kështu e në gjyshja ime e bukur. O gëzim ti. Unë ndërkohë gëzim kam xhaxhin tim sa herë që thënë o gëzim, më kujtohet gëzimi me vërtet. O, më zotin, më zotin. Prej ka je? Me mamurth. E. Kemi shku në Palestinë. Ja, me nejta në pak për zotin, kur t'ja bën. Sa ka gëzim. Janë ata e bë me delikatesë, kur të fiket kam. Në krëmi. Për zotin. Çfarë quhet ajo që e fërkon muret? I don't know që quhet ajo që fërkon.